E sartë? Shko, për mua kjo është një debat i kotë për faktin sepse pjesmarja e zonjës Maltezi... Nuk keni kotë, po është egzistus, do më të tyru është mangot, po. Pjesmarja e zonjës Maltezi në jetën publike, 9 muaj të fundit, vjen sepse ka një bashkëshor të arrestuar dhe një baba të arrestuar. Po pra, thash, mbas akuzave. Dhe këtu ndryshon standardi i Partisë Demokratike me Partinë Socialiste. Nuk intimidohemi dhe nuk kemi frikë vim dhe të palafaqohemi dhe në skrutinitet, dhe me detaj, dhe me dosje 500 faqe për të dhënë përgjigje publikut. Pse? Nuk kemi frikë. Sepse nga Partia Socialiste të gjithë heshtin shkojnë bëjnë burgun dhe ndonjëri që arrin të arratiset, merë guximin t'japi në i deklarat. Pra, fakti që Argita Maltezi del dhe mbron me fakte për aq një uri juridike që i ka ekselente, çështjen e saj familjare nuk mund të miksohet me pyetje leadershipi. Ka shumë rrugtim për të bërë dikush për të arritur në një leadership. Të një parti apo të një force politike, që nuk mjafton vetëm mbiemri, dhe ndonjëherë po Argita Maltezi vetëm po persekutohet nga mbiemri në këtë debat që po bëjmë. Se po tjetë për vlerat personale, ka më shumë vlera personale se të gjitha ata hajdutët e Partisë Socialiste që janë përballë, që janë dhe pa shkollë. Por kur vjen puna për ta persekutuar për mbiemrin të forca politike ku vetantarët e Partisë Demokratike do vendosim, kjo i qëndron patjetër figurave të tjera të Partisë Demokratike që do dalin në garë, do garojnë me njëri tjetrin pasi të humben zgjedhjet e përgjithshme dhe kryetari i Partisë Demokratike mos jetë më Sali Berisha, sepse kemi statut që nuk do jetë më kryetari që humb zgjedhjet e përgjithshme. Statut është nëse nuk vidhen zgjedhjet. Jo, i kemi nëse humb zgjedhjet, nëse vidhen zgjedhjet, nëse humben zgjedhjet, e kemi në statut quhet Basha 1 Neni. Dhe për këtë u bë gjithë rithemelimi i 11 dhjetorit po, të 2021. Janë... Për këtë mos keni dyshime. Për këtë mos keni dyshime. Zogaj. Por doja ta mbaroja. Fakti që një personazh i nderuar si Argita Maltezi janë bërë këto sulme dhe nuk intimidohet të dali përballë për të mbrojtur me detaje familjen e saj, për mua vetëm i ngre vlerat dhe nuk duhet të trëmbi askënd se mendon se berishizmi ka kapur dhe ka pushtuar Partinë Demokratike. Zogaj, nga këto përgjigje dhe Berisha konstatoa jo pak e qartë se nuk ka projekt përfitor. Ai ofron vetveten. Ky është i vetmi ofertë që bën. Po. Por e ofron vetveten si ishte në vitin 1990, duke harruar se ka ardhe i herë në pushtete, ka ardhe i herë tjetër, dhe ka konsumuar dhe atë me bëj një herë nusë pa djunë si nusëroj. Ka këto probleme që i ka tani me drejtësin, ka handikapin e sankcionimit, pra Berisha nuk i mjafton më, dhe më thëmë, elektoratit e opozitar, nuk mjafton aji, pa mërësisht se në historinë e vetë politika e ka lënë gjurëmët e veta, pa diskutim. Por, të ofrosh vetëm vetë vetëm, mas një stër konsumimi dhe mas një mali me probleme, nuk është e mjaftushme për... Po për zonjën për Maltezi, preç... Unë them këshu që... Ka për seve, edhe... E di, po... Kujtja ishte për Berishën, a jo për gjithë për vetëm. E di, po... Nuk... Po për zonjën Maltezi? Unë, ja, jam, unë nuk... Me sa e kam ndjekë, se nuk është jam një ndjekës ka që rregull, por nuk më rezulton që ajo ka manifestu ambicje leadershipi. Dhe më thënë, jo, edhe unë e shofë, jo. Pak a shumë është në rrugë në mbështetje dhe mbrojtje të babajt vetë dhe bashkëshortit vetë. Mendoj se në një situatë hipotetike nuk do ishte në një zgjidhje, sepse e le përsëri për handikapin që ka tani, mos bëjmë sikur s'dim që ka ndodhe, le prap pa, pas gjithur, dhe tjetra unë mendoj kështu, që Partia Demokratike do kishte një perspektiv të rikëthimi si forcë majoritarë në Shqipëri, me një leadership të ri, që del nga zgjedhjet lira të ndeshme dhe të barabarta, në të cilën Berisha dhe familja ti mbajnë një ekuidistancë nga gjithë kandidatëve, a ka mundësi një kandidat bile që ka konsumu edhe kundërshtime Berisha. Mos perceptohet si... Delfini. Delfini Berishës, si që ka ndodhur, dhe më thënë. A ka mundësi një që mban dhe njef historinë, njef hipotekën e partijë... Me të rëndë në një që për çdo rast, vendimi jo, Berishës, qovë dhe busqeshja Berishës në një kandidati, jo, fitor, do ishte decizive. Unë po them tani që... Jo, kjo parti edhe e... A i e ka këtë kuqi? Dakor, ta përsëris, dakor, përsëris mendimin tim. Unë e kam thënë dhe kur janë bozje më parë.
I vetëm edhe kur nuk ka qenë zgjedhur Lulzim Bashën, dash me ditë kam deklaruar herë në studion tanë që e ardhmja e Partisë Demokratike nuk mund të jetë domethënë post Berishizmi. Nuk mund të jetë një e ardhmja fituese, një që domethënë e mbulon Sali Berisha, sepse ai kur e mbulon e mban. Nuk je kryetar kur zgjedh Berisha, je nën kryetar. Dhe vetë Berisha është kryetari i kryetarit sepse ashtu e ka ndërtuar marrëdhënien. Prandaj un them që me zgjedhjet lira, një lider i ri, që del me votë, që del me opsionin e bashkimit të çdo gjëje opozitare në vend, që jo vetëm e mishëron këtë, jo vetëm e deklaron, po e mishëron këtë ide, sepse gjithë, si më thënë, pranojnë të bashkohen rreth një leadershipi të tillë, kjo ka perspektivën e një PD fitimtar. Nëse këta duan ta lënë tërkohën në këtë cicmicën që ta marr një që e njofun, një që e kam të afërtu, një që është servili im, një që më garanton mua. Kjo nuk është politikë. Një objekcion. Kjo shkon, po vetëm shkurt. Po, për një parti që shkon drejt zvoglimit, vlen edhe kjo që të vëmë një tonin. Po për një parti drejt zmadhimit, duhet një një objekcion me të tre kolegët që u shprehen. Nuk është mirë që Argita Berisha të kandidojë. Bëjnë të njëjtin zgjedh ose themon japin të njëjtin sugjerim. Jo të gabuar, por që nuk ju takon. Si që bënin, kur thonin, Sali Berisha nuk duhet të jetë kryetari i Partisë Demokratike, se ka këto kusurët në Amerikën dhe të tjerë dhe. Një organizate nuk i jepen men nga jashtë se këtë duhet kënë kryetar. Ata e zgjedhin vetë. Në basi e zgjedhin, ne i analizojmë qëfar janë këta, qëfar roli kanë shoqëria dhe qa shansës kanë për të drejtuar. Por, në qovë se ju i thoni, që ju si kolektivitet atje, mos gjithni këtë, se ju duhet ndryshe, do t'i thotë, e dirë zë thotë, i thush atyre, ju mos jini ata që jini. Ata janë ata që janë, dhe zgjedhin ato që duhen të zgjedhin. Skeni, mos jemi një men partive këtë do kemë për kryetar. I se cili për nesh, u bë subjekt publik, por qarë u bë subjekt publik. Vesh partin tënde, gjithë këtë duhesh kryetar, dhe fito votet e shqiptarë. Po që kumë tim ka këtë? Jeshtë e thareti, për nuk tha kërkush të mos kandidoja e o zonjë.